Chico, Cinderella e Mr. X, së bashku me këtë tre testa, do t'jem në VMC me shpjegimin dhe memorizimin fjalë të reja për nivelin B1-1. Fillimisht do t'ju përshëndesim. Mirë se vini sërish në serinë tuaj të re, welcome to Hook, Coi, Hën, Noin, Zerjo. Dhe pa umbur, ko kalujem të kë tre testa jonë, memorizimi parë, është kryje dhe gjoj. Etwas errichten. Etwas errichten, etwas errichten. Shikojmë pra këtu kemi forjen errichten dhe merë kundrinorë të drejtë presendeve, etwas pra diçka. Dhe shikojmë se si është interpretuar gjermanisht edhe gjë. Etwas aufbauen. Pra folja errichten është shpjeguar me foljen aufbauen, aufbauen do të thotë ndërtoj, strukturoj. Dhe pastaj mbetet pikërisht për emri etwas, diçka. Kjo është sa i përket memorizimit të parë. Pra, do të thotë ndërtoj diçka. Kalojmë tek memorizimi radhës, e dëgjojmë. System I. Jemi me këtë emër. Shikojmë që është një emër i gjinis asnjanse. Dhe realisht i shkon në këtë emër, domethënë gjini asnjanses, kemi një sistem, por mund të jetë domethënë çdo lloj sistemi. Duhet të kemi informacion shtesë për të jemi për moment jemi neutral, pra jemi asnjanës për çfarë sistemi bëhet fjalë, desat na vi informacioni i holësishëm që le të themi na e bën të qartë këtë çështje. Pra i shkon në varse memorin që mund të jetë për këtë lloj emri. I shkon gjini asnjanse dhe thot në këtë rast është dhënë ky shpjegim për këtë emër e dëgjoj. Der Staat, die Art, wie man einen Staat leitet. Pra në këtë rast thot një nga kuptimet është der Staat, shikojmë këtu. Pra kemi dy aja dhe ideja këtu është që do të lexohen si një a e gjatë e vetme, Staat. Kujtes pra kemi realisht tre le të themi emrat shumë të përafërt, kemi der Staat. Pastaj kemi një tjetër emër die Stadt, Stadt ku në vend të as të dytë këtu është shkronja D. Teksa D është shtat do të thotë shtet, do të thotë edhe qeveri. D shtat me DT, pra në vend të as një D dhe pastaj mbetet sërish T, do të thotë qytet. Dhe po kështu kemi edhe një tjetër emër, i cili në vend të as ka një T, D shtat. Dhe edhe ky emër, domethënë do të lexohet një si emri me dt shtat dhe ka të njëjtën hyje, por konteksti do ta bëj diferencën dhe shkrimi. Pra ky i fundit do të shkruhet me dy t-ja dhe do të thotë vend, do të thotë vend. Pra këto janë disa çështjet që mund t'i kemi parasysh në lidhje me këtë, le të themi, emër. Dhe këtu thotë der Staat, pra një nga kuptimet e sistemit është shteti. Dhe një tjetër kuptim është die Art, pra mënyra, wie man einen Staat leitet. Si e drejton, leitet do të thotë drejton personi një shtet. Pra kjo është edhe qeverisja. Pra në kuptimin le të themi kontekstual, në një prej kuptimeve kontekstuale varësisht fjalës, kuptimi i këtij emri sistem në kupton edhe sistemin qeverisës. Ndërsa, le të themi, bashkohemi në çështjen e memorizimit me gjuhën gjermane edhe në shqip me emrin sistem, është shumë i prafërt, ama në gjermanisht kujdes pra, do të shkruhet me y dhe do të lexohet normalisht s-ja z sepse ndiqen kanë një zanore dhe y-ja do të lexohet i, sistem. Edhe gjëmë edhe njëherë. System E. System E. Pra, kuptimi e së këtu është që në shumës do të marrë një e shtes njësit. Pra, das System, di System. Kalëm të këmemorizimi radhës, e dhe gjojnë. Shkot. Shkot. Kujdes, pra, oja do të letëzoha shkurtazi. Pra ndaj, pasaj, në shkruajtur dy të. Dhe shikojmë, thotë, ky emër është i gjinis maskullore, gramatikore. Dhe do të vi vetëm në njëjës. Dhe shpjegimi që është dhënë gjermanisht dhe shpjegimi shkruaj dëgjoj.
umgangssprachlich abwertend für unbrauchbare, unnötige Dinge. Pra thot umgangssprachlich në gjuhën bisedore ndashtuar në gjuhën rëndomt. Abwertend für do të thotë është vlerësuar, pra le të themi një zhvlerësim që jepet für unbrauchbare, pra unbrauchbare do të thotë pa përdorshme, unnötige, të pa nevojshme. Pra çfarë janë këto gjëra, çfarë janë këto të pa përdorshme dhe të pa nevojshme janë gjëra, pra dinge, numri shumës i das ding, shumës i di dinge. Pra kuptimi këtu është që do të përdoret dendur në të folurin e rëndom, pra kjo fjalë shkot dhe kuptimi do të jetë për gjëra të zhvlerësuara që kanë humbur vlerën, pra konkretisht për gjëra të pa përdorshme dhe të pa nevojshme. Është përkthyer hedhurinë apo diçka e pa përdorshme. Do të kalojmë tek memorizimi i radhës. E dëgjojmë. Bürger, Bürgerinnen. Shikojmë këtu kemi bürger, pastaj kemi një vis që nënkupton se edhe në shumës do të jetë e njëjta strukturë. Dhe pastaj e dim se si do të formohet në këtë rast femëroria nga maskullorja. Jemi konkretisht me një emër të tipit apo të që i përket tipit të kategorisë së emrave të profesioneve. Pra këtu themi të tipit sepse realisht bürger, qytetar nuk është profesion, por themi të tipit të kategorisë të fjalë formimit të tillë emrave, pra të emrave të profesioneve. E dim se do të formohet njësi i femërorës së tyre duke i shtuar njësi të maskullores in, dhe po kështu e dim se shumë si femërorës pastaj është shumë le të themi i thjesht do të ketë rregullin që do të shtohet në njësi të femërorës. Konkretisht le të shikojmë se si është shpjeguar gjermanisht. Jemand, der in einer Stadt oder einem Land lebt. Pra shpjeguar konkretisht maskullore këtu, do të jemand dikush, edhe pse ky përemër i pacaktuar jemand nuk kupton të dy gjinit, por kur të vi çështja që të le të themi përfaqësohet nga njëja këtu, e cila do të jetë në këtë rast një përemër lidhor, ai do të merret në konsideratë si er, pra si er, pra jemand dikush, der, pra që do thotë i cili. Dhe këtu, siç kemi thënë, përemër lidhor ka ruajtur dy çështje që duhet të kemi parasysh kur përdorim për emrin lidhor. E para, pra është përgjigjja e ekuivalentit për nga ana e gjinisë të emrit që përfaqëson, dhe po kështu është lakuar në pozicionin gramatikor që përfaqëson. Këtu në këtë rast është kryefjalë dhe ka ruajtur pra maskulloren dhe emroren e gjinisë maskullore. Pra jeman dhe dikush i cili in ajnë shtatë. Shikojmë këtu ka ardhur versioni shtatë. Më parë kishim 7 me dy aja, kurse këtu ka ardhur versioni 7, di 7, që do të thotë qytet. Dhe thamë është edhe një version tjetër, që në vend të dës këtu është një të 7, di 7 sërisht, dhe në këtë rast bëhet fjalë për vendin. Thotë jeman dea in ajnë 7, dikush i cili. Shikojmë këtu para fjala in e ka bërë, duke qenë se përbën vendodhje, e ka bërë atë emrin që vjen pasaj, pas para fjales in, e ka bërë të rasës danore in ajnë 7. Dikush i cili in ajnë 7 o dhe ajnë land, ose në një land, në një qytet, ose në një shtet, lept, jeton. Kujdes, pra kemi foljen lebën edhe vonën. Lept, këtu në këtë rasë është zgjidhimi për jemand, pra eja, që këtu është përfaqësuar nga përemër lidhor për mes njës dheja. Pra dikush i cili jeton në një qytet ose në një shtet. Kujdes me foljes lebën edhe vonën. Lebën do thotë jeton, kurse vonën banon. Pra ka një lloj le të themi një lloj diferencimi të hol, domethënë mes këtyre dy foljeve. Pra që do thotë qytetar apo shtetas. Në rastin e bürger, der Bürger, dhe shumë si die Bürger, qytetar. Dhe në rastin femërorës di bürgerin qytetare, dhe në rastin e shumësit do të marë nen, pra bürgerinën. Kalojmë tek memorizimin radhës, e dëgjojmë. Ereignis, sie.
Jemi sërish me një emër. Është një emër I gjinis asnjanse. Dhe shikojmë se si në shumës njësit do t'i shtojmë thjesht një se. Pra një së të dytë, përveç së së parë. E dëgjojmë edhe një herë. Ereignis se. Pra, ereignisë do t'jetë shumësi I këti emri. Dhe në gjermanisht është dhënë ky shpjegim për këtë emër. Etwas Besonderes, das passiert. Pra, diçka e veçantë e cila ndodh këtu. Shikojmë se si pranim lidhor për pranimin e pacaktuar etwas është ekuivalent me pranimin es dhe në këtë rast do të përfaqësohet nga nyja e emrave, domethënë për cilët ose të cilët janë ekuivalent me përemrin vetor të vetës së tretë numër 1 gjinis asnjanse s që është pikërisht nyja das dhe do të vi këtu në pozicionin e një kryefjale pra do të jetë në rasën emrore pra do të themi etwas besonderes diçka që përbën një gjë të veçantë das pasiert që ndodh që ngjet pra dhe konkretisht një nga përkthimet e mundshme për këtë emër do të jetë ngjarje ose rast. Përkaq këtu besonderes, domethënë është konkretisht një mbiemër I emërzuar, ein besonderes, që do të thotë veçanti, pra vjen nga mbiemri I veçantë dhe formohet si emër. Ne kemi thënë që në rastin kur do të formohet një emër nga mbiemri, thjesht do të vi shkronja e parë tim më të madhe gjithmonë, domethënë ama sa I përket lakimit do të lakohet njëjtë sikurse një mbiemër. Pra, më konkretisht mund ta përkthejmë ngjarje apo rast I veçantë, pra më kuptohet. Për të kaluar tek memorizimi radhës e dëgjojmë. Veränderung N. Jemi me një tjetër emër, është një emër që mbaron me ung dhe formohet nga tema e një folje plus ung. Dhe rregulli na thotë që jemi me një emër të gjinisë femërore në këtë rast dhe shumësi I tij do të bëhet thjesht duke shtuar N shtesë njësi. Pra, ky është një rregull. Dhe shikojmë se si është shpjeguar në gjermanisht ky emër Die Veränderung. Der Prozess, durch den etwas anders wird. Atëherë thotë der Prozess, Prozess, pra njëjtë si në Shqip procesi, do të jetë një emër gjinisë maskullore procesi, durch den. Në përmjet të cilit, shikojmë pra këtu, den është pranim lidhor I përfaqësuar nga kjo nyje, që do të jetë pikërisht nyja e një emri të gjinisë maskullore, por pas duash, do të thënë, do të bëhet pjesa e dyshueshme ligjëratës, pra ndër të cilët edhe pranim lidhor, do të bëhet I rastës kallëzore dhe kjo ka ndodhur pra der është të shndërruar në den dhe ne do të apërkthejmë pra do të themi der proces, procesi duesh den për mes të cilit etwas anders wird diçka bëhet tjetër gjë pra ose mund të apërkthejmë në shqip me një folje të vetme tjetër sohet pra kjo është edhe pikërisht kuptimi I fe e ndërgun pra që ne kemi përkthyer me ndryshim kalojmë tek memorizimi radhës e dhe gjë Die Mauer fällt. Die Mauer fällt. Këtu do të përkthehet apo le të themi më mirë shpjegoj gjermanisht kështu e dëgjoj. Die Mauer zwischen Ost und West-Berlin gibt es nicht mehr. Pra këtu realisht kemi në foljen fällen, fällen, e cila është zgjedhur për veten e tretë, numri njëjës, die Mauer ose sie, pra ajo Feld në gjuhën gjermane Mauer do të jetë në gjinin femërore dhe këtu thot konkretisht Die Mauer zwischen Ost und West Berlin do të muri ndërmjet se midis Ost und West Berlin do të thot Berlinit lindor dhe ati përëndimor gibt es nicht mehr nuk gjendet më pra kjo është kuptimi që bie muri Pra, në këtë rast, më konkretisht bëhet fjalë për rënjën e murit të Berlinit. Kalojmë tek memorizimi radhës e dëgjojmë. Friedlich. Friedlich, friedlich. Pra, do zgjatet diftongu i e, do të lexohet si një je gjatë në këtë rast. E shikojmë se cili është shpjegimi, interpretimi gjermanisht për këtë fjalë. Ohne Streit, ohne Krieg, ohne Gewalt. Pra, ohne Streit, ohne Streit.
Streit, nga kuptimet kryesor të fjalës streit është pikërisht konflikt, është der Streit, die Streite, është edhe grindje. Në fakt, nga kuptimet është edhe ajo që do të vi më pas, krijik, dhe ka ardhur realisht pra on Streit, pa grindje, pa konflikt. Ohne Krieg, pa Luft, Krieg, der Krieg, die Kriege, sërish një emër gjinis maskullore, dhe ohne Gewalt, Gewalt është pikërisht një, një tjetër kuptim, i, e themi kuptimi bazë është realisht dhunë, por në kuptohen pra, ndër të tjera, pra dhunën që vjen si pasojë një, le të themi nga dy veprime të mëparshme që u cekën, por edhe më gjerë. Pra është një emër gjinisë femërore, die Gewalt, dhe shumësinë e bën me N, die Gewalt, dhe nuk kupton pra konkretisht ushtrimin e forcës, dhunën apo edhe sistemin autoritar. Pra këtu thotë që kemi të bëjmë me diçka që arrihet pa grindje, arrihet pa luftë, arrihet pa dhunë. Dhe kjo është pikërisht le të themi ekvivalenti i kësaj është ndaj fjalës friedlich, që do të thotë paqësisht. Këtu jemi me parafjalën ohne, ohne. Në këtë rast gjithë këto emra kanë ardhur pa nyje, sepse nuk kuptohet kategoria e kësaj fjale, nuk në kuptohet një rast i veçan, do më thënë që të shquhet për mes njëve të veçanta, pra pa letemi grindje të çdo loj, pa luft të çdo loj dhe pa dhun të çdo loj. Në kraun tjetër, onë përbën një para fjallë, si që thamë që në rastet kur do të lakohet një emër, pas kësaj para fjale, do të bëhet në rasën kalzore, ashtu si kurse edhe duish që të cekëm pak më herët, duish dhe onë përbën para fjallë të rasës kalzore. Pra, do të thotë paqësisht. Kalojmë tek memorizimi radhës, dhe gjoj. Nachkriegskind, er. Jemi këtu me një emër të përbër, dhe emri rrënësor është Kind, Kind, që do thotë se kemi të bëjmë një emër të gjinis asnjanse, Das Kind, dhe është, realisht është cekur këtu, me në punkt, do thot nojt të kumë, pra kemi një emër të gjinis asnjanse, e në kraun tjetër, pastaj i është bashkan gjitur këti emri, Nachkrieg, Nachkrieg, që do thotë pas lufte, dhe shikojmë që kjo pjesë, kjo ndashtes, është lidur me së, me Kind, si shkemi thëmë, pra, ndodhë dendur, kjo çështje që një emër i përbër, kur të lidhet pjesa ndashtesës që i, le të themi, lidhet nga përpara emrit rrënësor, herëherë do të marrin edhe shkronja të tilla si shkronja S apo ndonjë shkronjë tjetër prej shkronjave përkatëse. Dhe këtu konkretisht me gjithë këtë, le të themi, tokë fjalësh që ka ardhur si një fjalë vetëm, ne në Shqip realisht do ta përkthejmë me një tokë fjalësh fëmijë i pas luftës do përkthehet në Shqip. Dhe kemi thënë që emrat e përbër, gjinia e tyre do të diktohet nga emri rrënësor, por po kështu edhe shumësi i tyre. Shumësi i tyre pra do të së gjithë tjetër veç se do të kjet parasysh pra formimi shumësit të emrit rrënësor, dhe pastaj pjesa para emrit rrënësor do të metet e pa ndryshueshme në këtë rast, die Nachkriegskinder. Për të mbajtur mend shumësin e Kind, pra Das Kind, die Kinder, mund si dhe ndërmjend dhe çokoladën, çokoladën e famshme Kinder. Dhe këtu është dhënë pikërisht ky, le të themi, shpjegim për këtë emër, shpjegim gjermanisht, dëgjoj. Ein Kind, das kurz nach dem Zweiten Weltkrieg geboren wurde und aufgewachsen ist. Ein Kind, das kurz nach 1945 geboren wurde. Pra, njëri nga shpjegimet, shpjegimi i parë thotë ein Kind, një fëmijë, das, këtu është për emri dhor, pra i cili, kthehet tek fëmijë, i cili. Dhe shikojmë që edhe pozicioni në fjali thotë pra geboren wurde ose aufgewachsen ist, pra është kryefjala. Prandaj do të ruaj edhe le të themi përveç se do të përfaqësoj një emër të gjinisë asnjëse, do të ruaj edhe rasën emrore, sepse në fjali përbën pikërisht një kryefjalë, pra ka ardhur në pozicionin e kryefjalës. Thot ein Kind, një fëmijë i cili kurz nach dem Zweiten Weltkrieg, pak pas luftës së dytë botërore. Pra shikojmë Zweiten Weltkrieg. Kështu do të thuhet në gjermanisht, domethënë luftën e dytë botërore.
Dhe është kuetur të zvajtën me të madhe këtu, sepse ashtu si në gjuhën shqipe bëhet fjalë për një, le të themi, ngjarje të shënuar. Përndryshe e shikojmë që lakimi, nyja është quar, pas nach, kemi thënë pas nach, pra emri do të bëhet në rasën dhanore, do të shkoj pikërisht për emrin Weltkrieg, pra der Krieg është një emër i gjinisë maskullore. Dhe kur i bashkangjitet edhe ndashtesa Welt, pra luftë botërore, sërish do të ruaj, pra le të themi gjinin e emrit rënësor Krieg. Dhe këtu nach dem Weltkrieg dhe të zvajtën përbën në këtë rast një numër rështor ka ardhë më të madhe, sepse do të përbëj si shtam, pra një ngjarje të veçantë apo le të themi të përveçme. Dhe këtu shikojmë se si ka ardhur pikërisht folja vjedhën e shoqëruar me geborën. E geborën, folja geborën në fakt përbën paskajon e foljes geberën, geberën që do të thotë lindet ose lind. Dhe këtu realisht ka ardhur, kemi thënë që gjithmonë kur folja vjedhën do të vi me pjesorin një folje tjetër do të përbëj pësorin. E këtu vjedhën ka ardhur në fakt në kone pa kryer. Dhe ne do të apërkësejmë në këtë rast u lind, pra një fëmi, i cili pak pas luftës së dytë botërore, u lind, pra në kohën e pa kryer, do të apërkësejmë, und aufgewachsen ist. Dhe sërisht kemi, pastaj kemi në fakt kohën e kryer të foljes aufwachsen, që është formuar, do më thënë, për mes foljes ndimëse, sein, në këtë rast zgjedhimit, ist, që do tjetë për këtë, më thënë, ein Kind, dhe po kështu pjesorës aufgewachsen, që do thotë është rritur. Pra aufwachsen do thotë rritëm. Kujdestu, CHS-ja do të lexohet KS. Pra ky është njëri nga kuptimet, thotë një fëmijë që pak pas luftës së dytë botërore u lind, ne mund të themi edhe është lindur, und aufgewachsen ist, dhe është rritur. Dhe një tjetër kuptim që është shpjeguar, ein Kind, një fëmijë, das kurz nach 1945 geboren wurde. Pra, një fëmijë i cili është u lind, domethënë pak pas 1945. Pra, geboren wurde, nëse duam të rrim korrekt, domethënë përkthimit të një të strajt, pra të pësorës, do të themi u lind. Ama nëse duam ta përshtasim, atëherë do të themi me kohën, do të ecim me kohën e kryer, pra është lindur, është lindur. Dhe do më thënë bëhet fjalë pikërisht për fëmijën e pas luftës. Kalojmë tek memorizimi radhës, e dëgjojmë. Vertriebene, N. Jemi me një tjetër emër. Shikojmë pra thotë, realisht mund tjetë ky emër, përbën një emërzim të mbi emrit. Ne kemi cekur edhe më herët që thjesht do të thotë shkronja e parë do të bëhet me të madhe, kurse sa i përket lakimit do të jetë i njëjtë sikurse tek mbi emrat. Prandaj më konkretisht do të jetë në trajtën e shquar, do të thuhet di vertriebene sikurse der vertriebene, sepse kemi thënë që mbi emrat që i përcaktohen një emri të le të themi trajtës së shquar, në të dy gjinitë, në maskullore dhe në femërore, realisht do të marrin në mbaresën e. Pra, në trajtën e shquar gjithmonë. Dhe këtu, prandaj thuhet që edhe në maskullore, edhe në femërore, ky do të jetë pikërisht, le të themi, konfigurimi ose strukturimi i këtij mbi emri të emërzuar. Dhe shikojmë se si pastaj në shumës, pra është po ajo që kemi thënë gjithmonë në shumës, realisht, do më thënë, në mbi emrat, që do të vinë në trajtën e shquar të emrave të numërit shumës, do të marrin, do të lakohen duke marrë mbaresën në krahas e, pra. Gjithmonë në numërin, kjo është realisht një regull që duhet të afiksojmë, regull shumë i thjesht në e thirëzon që është jenë shumë, që mbi emri, i cili i përcaktohet një emri të numërit shumës të trajtës së shquar, gjithmonë do të marrë, pra, ky është mbi emrin e vetvete, trungu i tij, le të themi tema, grundform, pra forma themelore, do të marrë në gjithmonë pra mbi emrin që i përcaktohet një emri
në numrin shumës në trajton shquar gjithmonë do të marr përveç s që e ka marr më parë do të marr edhe n. Prandaj këtu thotë që në shumës do të jetë gjithmonë vertrieben, vertriebenen. Ne shikojmë se si e ka shpjeguar këtë emër që thamë të përftuar nga mbiemri në gjermanisht. Jemand, der sein Land verlassen muss, der Flüchtling. Tërë thot, jemand, dikush, dhe në të kemi thënë që për emri ekvivalent, për dikush, do tjetë ea. Dhe automatikisht, pra, do të bëtë fjatë për emër të gjinisë maskullor, pra ndaj do të përfaqësohet me njën dhe të emrave të gjinisë maskullore si një, që vjen konkretisht si një për emër lidhor. Pra jemand, dhe pasaj do të shikojmë që do të qëndrojnë emërore, sepse është konkretisht një kryfjallë dhe verlassen muss. Atëherë, kujdes me sein këtu, nuk ka të bëj fare me foljen sein. Pra më tepër folja sein, pra nuk vjen asnjëherë nëse do të vi si paskajore do të shkojnë në fundin e fjalis. Por këtu realisht është një nga homonimet e fjallet sein, në këtë rast përbën pikërisht një për emër pranor përcaktor me kuvalent për ea, pra ai. Të edhe njërë thot jemand dikush dea i cili sein Land, territorin e ti, shtetin e ti, tokën e ti, verlassen muss, duhet ta lër, duhet ta lër, të largohet për ti, duhet, pra është imponuar të bëjtë. Dhe një tjetër përkëthim është dhënë me sinonim der Flüchtling, do të përkëthet në Shqip Flüchtling, pra refugjat, dhe shikojmë pra është një emër i gjinis maskullore. Kujdes do të lexohet me që të but Flüchtling, dhe në shumës do të marrë një eshtes njësi. Pra edhe kjo është një tjetër sinonim për fjallën vertrieben, që do të thotë ne kemi në Shqipe kemi përkthyer me i dëbuar ose i përzën. Dhe kemi trajtuar kështu, le të themi, kuptimin dhe disa shpjegime në lidhje me këto fjalë të reja, me këto memorizime. Dhe do të kalojmë tek një pjesë tjetër shumë interesante, ajo e skalitjes së këtyre memorizimeve. Kemi pra me këtë ushtrim shumë interesant për skalitjen e memorizimeve. Në fjalë kemi pra variantin në shqip ndryshim dhe duhet sjellim ekuivalentin e memorizimit përkatës në gjermanisht. Dhe ta ndryshim di Veränderung është një emër gjinisë femërore, apo shumësin me n shtes njësi di Veränderungen. Kalojmë tek memorizimi i radhës hedhurime e papërdorshme. Tham pra Schrott. Kujdes pra oja do të lexosh shkurtazin ndiqen nga dy të Schrott, der Schrott, die Schrotte. Është një emër gjinisë maskullore, pra. Kalojmë tek memorizimi i radhës fëmijë i pas luftës. Kujdes pra është një emër i përbërë, fillon nga nach Kriegs, do të marr së, pra dhe pastaj Kind, emri rënësor. Dhe në shumës do të marr e shtes njësi. Kalojmë tek memorizimi i radhës sistem qeverisës, pra tham është një emër i gjinisë asnjëse, das System, dhe do të marrë, do më thëmë, në shumës një e shtesë njësit. Kalëm të këmë memorizimi radhës paqesisht, është një ndaj folje në këtë rast, por, si shtë thamë, ndaj folje herë, mund të përbëj edhe Friedlich, kujdes me shë të but, mund të përbëj pra një ndaj folje edhe një mbi emër, nëse spikat karakteristikat e një emër, dhe vjen para ti. Kalëm të këmë memorizimi radhës ndërtoj diçka etwas. Shikojmë pra është kundrinori, etwas dhe pastaj errichten, që thamë sinonimi saj ishte aufbauen, pra ndërtoj diçka. Kalojmë tek memorizimi radhë qytetar apo shtetas, pra i kemi këtu dy variantet, maskulloren bürger dhe femëroren bürgerin, dhe pastaj shumësin e secileve prej këtyre dy le të themi varianteve. Kalojmë tek memorizimi radhës ngjarje apo rast. Thamë pra Ereignis, dhe do të marrë me se shtes njësit në shumës. Ereignis, është konkretisht një emër i gjinisë asnjëse, dhe në më thënë ka kuptimin ngjarje apo rast. Kalojmë tek memorizimi i radhës bie muri, kam pra di maue, felt, pra a e me dy pika, do e të zotë e paksa më
Në nuancë më të afërta me an, pra më sipër se sa e janë normale, thelt. Do të lexoj shkurtazi ndiqën nga dy l në le të themi tema e foles felën. Kalojmë tek memorizimi i radhës i dëmbuar i përzën. Kemi të bëjmë pikërisht me një emërzim nga një mbiemër, Vertriebene, dhe thamë që në shumës do të marrë në dhe vlenë për të dy gjinit, pra njësi. Dhe jemi me një tjetër trajt të skalis memoris, shumë e fuqishme, dhe kjo një ushtrim fuqishëm, kombinatori, pjesë e parë fëmi i pas luftës, Nachkriegskind, pra das është një emërgjinis asnjanse në njësë, paqësisht Friedlich, qytetar apo shtetas Der Bürger, die Bürger. Pastaj femëroria Die Bürgerin, die Bürgerinnen. Sistem, qeverisës. Das System, die Systeme. Dhe ngjarje Ereignis, Ereignisse, pra tham një emër i gjinisë asnjëse. Edhe ky. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Pjesa e dytë e kombinatorit. Ndërtoj diçka etwas errichten. Errichten, kujdes pra kemi rënë e parë të er, përbën një parashtes të pandashme në këtë folje, dhe errichten pastaj është folja rënësore, errichten, pra do të kemi parasysh të lexojmë të dy rrët, edhe pse në gjimani do të lexojmë, do më thënë fare të buta, hedhurin e papërdorshme, pra die Schotte, një emër i gjinis maskullore, Bie muri, die Mauer fällt. Ndryshim, die Veränderungen. I dëbuar, vertriebene, pra, edhe der vertriebene, edhe die vertriebene, është një emër, i emërzuar nga mbi emrat, dhe vlen për të dy, gjinit. Jemi me një tjetër ushtrim, edhe ky një ushtrim i fuqishëm për skalitin e këtyre memorizimeve, do të kemi versionin në Shqip dhe pasaj duhet sjellim nga këto shkronjit të shregullta versionin e regullt në gjimanisht atë e njarje, thamë, është një emër i gjinis asnjanse, Ereignis, dhe e bën shumësin me së e. Kujdes do të marë, pra së e në shumës. Kalojmë tek memorizimi radhës. Sistem, kujdes është një emër i gjinis asnjanse dhe thamë që edhe pse do të shkruhet me y, do të lexohet me i, system, një i që ka paksa ngjyrime edhe tek ë-ja, dhe do të marrë e në shumës shtes njësit. Kalojmë tek memorizimi radhës ndryshim, është një emër i feja, një emër i gjinis femërore, feja, kujdes do të marrë feja, Änderung, do të marrë pra aja metafoni dhe do të pra e ka realisht metafonin të, sepse këtu kemi të bëjmë me foljen Veränderen që është tema e saj Veränder plus pra bashkëtesën ung dhe në shumës shtregull ky që emrat e gjinisë femërore që mbaron me ung do të marrin en shtesë njësi. Kalojmë tek memorizimi radhë ndërtoj diçka etwas errichten. Nuk po zgjatemi me shpjegimet që mos të domethënë të të marim shumë kohë, për njëshe janë po ato që thamë, bie muri di mauë felt, kujdes aja në metafoni, dhe ledzohet shkurtazi, qytetar, këtu kemi pra bëgë, versioni i mashkullorës, dhe do të ruaj të njëtin edhe në shumës, dhe pastaj femërorja, bëgë, mashkullorës, i shtojmë in, dhe në shumës do të marë nën shtes njësit. Kalojmë tek memorizimi radhë i dëbuar i përzën, der ose di, der, triben, dhe në shumës do të marrë në shtes njësi. Kujdes pra, fe, triben, do të marrë diftongun i e pasërës. Kalojmë tek memorizimi radhës paqësisht, tri, edhe kjo do të marrë diftongun i e, dhe pasaj, lish, friedlich, pra paqësisht. Kalojmë tek memorizimi radhë hedhurin, se pa përdoshme, pra der Schrott, kujdes do të marrë dy të ja pas ozë dhe të lezohet oja shkurtazi, të mi pas luftës das nach kriegs kinder, dhe do të marrë në
Er ist Kind. Nach Krieg. Kriegskind. Oder dort mal na, schon mal. Er. Nach Kriegskind. Nach Kriegskinder. Gut, jetzt Kriegs. So ist mehr. Ja. Diphthong. Pra. Je. Passeres. Edhe kemi përfunduar dhe me këtë ushtrim dhe do t'jemi me ushtrimin e fundit më të fuqishmin prej ushtrimeve të skaditës e memorizimit, kemi vetëm versionin në Shqip dhe duhet t'jemim atë në Gjermanisht, kuvalen në Gjermanisht pas një lojnë dime përveç se memorijës ton. Atëherë qytetar Bürg, kujdes, do t'jemi pra me versionin e mashkullores dhe pastaj në shumës është njëjt, pastaj do të bëjmë versionin e femërorës me in, dhe në shumës do të marrë nën shtes njësit. Gjarje, rast, pra, e, aj, gnis. Dhe në shumës do të marrë së e, një emër gjinis asnjanse, të mi pas luftës, das nach Kriegs, kind. Dhe në shumës do të marrë erë, shtes njësit, pa qësisht, friedlich. Des mit Diphthongun IE sërisht pasërës. Dyshim, I, FE, E, DE, UNG. Dhe do të marrë N, shtes njësit në shumës. Kalëm të këmëmërëzimi, rrë ndërtoj diçka etwas errichten. Kalëm të këmëmërëzimi, rrë bie muri di maue felt. Sistem, das sy, do të shkruhet me y dhe lexohet me i system dhe do të marrë një e shtes njësit dëbuar i për zën dhe ose di fea tribën dhe në shumës do të marrë një në shtes njësit një emërzin nga mbi emri e dhurit dhe shkot dhe e keni përfunduar këshu me këtë trajtes shpesojmë të këtë qene dobishme dhe në fundin e saj do t'ju përshëndesin, miro t'akofshim e në tjetër bisu në listën malë.